Është momenti për të përqendruar tek muzika edhe për të folur me dy instrumentistë, të cilët vinë nga Vjena, nga Austria. Dhe në fakt është privilegj për t'i pasur këtë mëngjes me ne. Njëri është trombist dhe kompozitor, tjetri është pianist dhe kompozitor. Kemi kënaqësinë të kemi këtë mëngjes me ne Dominik Fuss dhe Jorg Leichtfried. Good morning. Welcome to our show. Good morning, or we say willkommen, or good morning. Willkommen, si. Na uruan edhe ato mirëseardhje në gjuhën gjermane, se sot do jemi edhe përkthyes dhe do praktikojmë anglishtën tonë. Po, anglishtën në televizor. How did you find Albania? It's your first time here? Si jeni gjendur në Shqipëri dhe është hera parë që vini në Shqipëri? It's our first time here. We arrived yesterday and experienced a little bit of the nightlife. It's wonderful. People are so friendly and it's very lively in Tirana. And tomorrow we experience Flora for the first time and we're looking forward to get into the sea. Swim maybe a little bit. Too cold or is it okay? A little bit. Po thotë që është hera parë që ka ardhur në Tiranë dhe i pëlqen jeta e natës, njerëzit janë shumë miqësorë dhe i pëlqen gjithë qyteti edhe nesër do vizitojnë Vlorën edhe ndoshta do lahen pak, do bëjnë pak note dhe po më pyesin për kohën, a do jetë mirë apo jo. How do you see Albania now? It's your first time, I know, but how do you see Albania in music and in all those festivals that they are doing right now? Si e shikoni Shqipërinë nga ana artistike dhe nga festivale që po organizohen më së shumti tani? What I have experienced that the music scene is very alive here and that music is very important here also, the culture. And I have some friends who are originally from Albania, who live in Vienna. And I started with two of them and also played with two of them. And yeah, they also experienced and told me like that it's quite an interesting field for making music here. Pra thotë që muzika në Shqipëri në këtë moment është në jetë, pra shikoj një interes të madh për sa i përket muzikës, edhe ka shumë miq në Vjenë shqiptar që edhe ata kanë këtë këndvështrim që në Shqipëri po lulëzon pak a shumë muzika dhe gjitha festivalet që i përqendron edhe instrumenteve të ndryshëm. Në fakt të dy do doja të shtoja që janë lektorë dhe profesorë në universitetin në Vjenë edhe jo vetëm kaq, po ata vinë këtu me një eksperiencë tashmë të ndërtuar, do të kemi mundësinë që të përmendim pak gjatë bisedës edhe shumë çka tjetër që kanë bërë djemt, përveç se janë një duo tani së bashku, dua t'i pyes pak se si ka qenë kjo eksperiencë e tyre përgjatë kësaj periudhës së pandemisë e vështirë. How was for you this COVID period, especially in Vienna and with tours and everything? COVID situation in Vienna was, we had 3 lockdowns, and all of them, the complete music scene was shut off. And we were lucky we recorded this album actually. And so we kind of had the chance to make things we always dreamed of. And this album was one of our dreams actually, and we could do that. And going to the studio was fine. Let me translate that. Thotë që Dominik po na tregon që kishte 3 lockdowns, kishte 3 mbylljet nda në Vjenë dhe gjithë skena muzikore ishte tërësisht e mbyllur, pra nuk luhej asgjë. Dhe jemi me fat, thotë që ne kemi mundur të regjistrojmë një album që ata kanë bërë së bashku si një duo, janë të dy bashkë dhe kanë regjistruar albumin Little Tales of Light and Sorrow. How was this experience? It's been like, I guess, a light in this dark period. Pasi ka qenë kjo periudhë në një moment kaq të errët edhe a ka qenë ky album si një dritë në errësirë? Yes, I can understand what you mean. Yes, of course. It consists of a lot of compositions who want to tell stories, also stories that we have experienced during our traveling abroad. This duo exists for, I guess, for 2.5 years, but we have already toured a lot. So we bring each tour we make, we also bring a new composition, a new story to this
Po thotë që ata janë një grup të cilët kanë tashmë prej 2 vite gjysmë që janë bashkë, kanë qenë me grupe të tjera, you've been in other bands before being together, kanë qenë në grupe të tjera përpara se të jenë tashmë bashkë si një grup prej 2 vitesh e gjysmë, dhe edhe fakti që kanë udhëtuar në përbot më herët i ka frymëzuar për të bërë këtë album. Would it have been a different album without the COVID? Was the inspiration for this totally different? Po I pyes nëse I gjithë albumi do të kishte qenë krejtësisht ndryshe nëse nuk do të ishte perioda e Covidit që do t'i orientonte? We wouldn't have the time maybe to have the slots and the time to practice that much or rehearse too much. We didn't have that room probably because it was very expensive, and so we recorded at a very nice room in studio in Vienna. And of course we had time to write new pieces and ideas that came with time, and we finalized it and put it into the album. So that was kind of my light point in that period of time. So I was... Pra koha e shumë që pandemia I ofroi dhe I ka ofruar gjithë muzikantët, ishte një gjë shumë e mirë edhe për duon, sepse kishin kohë të kompozonin, kishin kohë të sillnin vepra muzikore dhe kompozime që ndoshta në një periudhë tjetër nuk do kishin mundësinë nga aktivitetet e ndryshme që zhvillojnë dhe e shikojnë si një dritë në atë periudhë kaq të vështirë. Unë tani duhet të pyes fakt se si u krijua kjo duo. How did you become a duo? You want to answer this? Yeah, actually, we are like you said before, we are playing together in many different projects. And I know Dominik already 10 years, and we have been playing together in many different constellations. And suddenly, actually, we had the idea to record something together. It was 3 tunes in a recording studio in Vienna, and they broadcasted it on radio, I think 3 weeks after that. Sorry, let me translate that. Kanë luajtur më herët edhe në grupe të tjera dhe më në fund I tha njëri tjetrit, po pse s'bëjmë një gjë bashkë? Pas 10 vitesh që njiheshin. U bëm bashkë dhe regjistruan këtë album në një studio në Vjenë. Edhe pati një broadcast në radio. Po, edhe më pas. How did you decide to not be only one-time duo, but to stay together and to do other concerts? Was the feeling, or do you understand so good yourself? Clicked somehow, I don't know, it just clicked somehow, and we kind of, we're meeting ever since almost every week, once a week, and rehearsing, and I bring compositions and he's adding some stuff to it, or some harmonies mostly to it, and it's just like, it just works out so nice that we are on friends as well as musicians, so it's kind of a good combination. It's kind of a good musical chemistry. Yeah, that's good chemistry. Pra unë pyeta se si vendoset që mos ishte vetëm një projekt individual, pra një herë e provuar ky duo, dhe ata thanë që ne patëm një klik, patëm një kimi muzikore shumë të mirë dhe takohemi çdo javë dhe jemi dhe miq dhe kjo ndoshta e bën që duaja të ecë mirë dhe të jenë duke udhëtuar në gjithë Shqipërinë për të dhënë kontributin e tyre në muzikë. Do t'i pyesim muzika. Pas pak për Brass Festival, si erdhën ndjem deri këtu, si ishte kjo eksperiencë dhe gjithçka e ngjashme, ka pak muzikë tani, shkëputemi dhe kthehemi një herë në bisedë. Jemi rikthyer dhe në fakt po flisnim pak gjermanisht, se unë tentova të flisa edhe të komunikoja gjermanisht, po është më mirë që ndrojmë të anglisht. Jemi kaq të përfshirë sa tani është momenti që pasi dëgjuam djem, t'i pyesim pak ata sot përveç se të reja kanë interpretimin e tyre për Brass Festival, kanë gjithashtu një workshop në 10:30 sapo të largohem prej nesh në Universitetin e Arteve. I was talking about the workshop at 10:30 and then at the first concert for Brass Festival at the Cloud, Tereja. No, it's actually not in the Cloud. It's it's actually at the university as well. At the university as well. Well, okay. Tell us about the workshop first and then the concert. Is this the first time at Brass Festival? It's our first time at Brass Festival. I mean, we should have been here 2020, but because of Corona, everything changed. And we are very grateful for the invitation. Thank you, Ilir. And it's a very great festival. I heard a lot about it before we came here. And he always invites so many great artists. And now we're part of it as well. And looking forward to...
Pra është hera e parë në këtë festival dhe ftesa e ka ardhur nga organizatori Ilirja dhe ndjen shumë mirë dhe janë shumë të vlerësuar sepse ndjen që në Shqipëri çdo vit vijnë artistë shumë të mirë për sa i përket instrumenteve të frymës, edhe duhet ishin në Shqipëri që në vitin 2020, por për shkak të pandemisë kanë vendosur edhe kanë mundur të vinë këtë vit me këtë koncert. How important is to teach? Because you are doing a workshop today, but how important is to teach the new students and the new musician how to become an artist? Sa rëndësishme është të mësosh, për shkak sepse ato do zhvillojnë një workshop, sa rëndësishme është të edukosh brezin e ri dhe si të krijosh këto muzikant, nga muzikant në artist? Ndjes, duhet të bëj një njoftim të shkurtër këtu, që ata e bëjnë këtë workshop dhe në fakt janë lektor që të dy, edhe Jorg edhe Dominik privatisht, you teach privately, edhe Jorg është në Jam Lab University, janë të dy në Vijon në Austri, janë prej kohësh lektor të muzikës, kështu që vinë dhe japin edhe eksperiencën e tyre këtu. How important is this? Well, for me, it is quite important. I think teaching for me is a part of my job. If you are a student and if you want to dedicate your life to music, of course, there are many questions occur, and not only about the instrument, but also about a broader field of being a musician. And I think it's very important to have someone who really can guide you a little bit if you need it. Fakti që është lektore dhe jep mësim, sigurisht që është diçka që e bën pak më të përfshirë në të gjithën, po shumë e rëndësishme, thot Jorg, që të mësosh, sepse është dikush tjetër i cili ndoshta mund të jetë shumë i interesuar për të marrë dije në lidhje me fushën, me muzikën në këtë rast, dhe pse jo, kur mund ta bëj këtë gjë dhe mund të orientoj dikë tjetër më së miri, është kënaqësi ta bësh. Tani, në fakt, duhet t'i pyes për programin edhe për veprat që do luajnë sot në koncertin që do zhvillohet. Can you explain something about the program that we are going to listen today? Today we're mainly playing original songs, so pieces by Jorg wrote and I wrote, or we both wrote. And there will be one piece by Ludwig van Beethoven as well. It's called Resignation. It's his love song, basically, and lost, like a lost love. And we're playing that song as well by Ludwig van Beethoven because 2020 was a year, Beethoven year, you know, and so we call it especially for him, for that year and that occasion, and mainly original songs. So Pra do jenë më shumë materiale origjinale të krijuar nga ata të dy, edhe gjithashtu do interpretojnë nga Beethoven, pasi vjet ka qenë dhe viti I tij dhe do jetë një këngë dashurie, një dashurie humbur e sjell me piano dhe trombë. Can you do something for us right now in improvisation? Po e pyetja, mund të bëj diçka për ne për ta dëgjuar tani. Now he should start. Actually, Do të fillonte, po nuk kemi një piano. We don't have a piano. An applause here. An applause. Duhet thënë që si Dominik dhe Jorg janë konsideruar dy talente absolute të skenës vieneze të muzikës jazz dhe kritika absolutisht që I ka vlerësuar maksimalisht. Po rregullon gjaketën se më duket më kuptoj që po bëj lëvdata po të merituara. I was saying to our audience that you are both of you considered by the critics two absolute talents of the jazz scene and not only in Austria. How is this experience living with music as a profession, as a passion? You Jorg, have been interested in jazz music since 13 years old. Yeah. Why you know that? Well, I'm a journalist. It's my job. Pra, Elsa e zuri në prit, I tha që në moshën 13 vjeçar ke qenë interesuar për muzikën jazz dhe Jorg u habit dhe tha pse diti këtë gjë dhe përgjigja Elsa ishte unë jam gazetare, duhet jam e përgatitur. How is to live in music, to be music? Si është jetosh me muzikën dhe t'jesh muzika? Well,
maybe it's not, for me, sometimes I think it's not so much different than having another job you really like. Actually working hard on it and being having some discipline with yourself. And of course, it's not always fun, not always easy, but it's if you really like it and if you really are into that, you have anyway. You don't have any other chance like doing it. Është ajo ndjesia që kemi të gjithë kur kemi pasionin për t'i bërë gjërat. Jorg po shpjegon që thjesht e kam me pasion, është diçka e brendshme, e bëj, është jeta ime, nuk do bëj asgjë tjetër përveç kësaj, pa diskutim që nuk është kaq e bukur dhe rrezollice, por është një gjë që do disiplinë patjetër dhe që i mban. Por është pasioni në fund ditës që bizotrojnë gjithmonë. Mirë. It was a pleasure for us to speak with you and to take all that energy and all that music that you brought in here in Albania. Djem do t'jen të Universiteti Artëve Sonte për Brass Festival, do t'jen të Teatri Petro Marko në Vlorë më pas dhe do të mbyllin turneun e tyre si një dyshe në 14 dhjetor. You're closing the tour December 14th. Your tour as a duo. Yeah, yes. And tomorrow, did we announce that we are going to play at Flora? Yeah. Yes, we say that. Yes. We just did that. Okay. Pra, po thonë që nesër do jenë në Vlorë edhe turneu tonë i erdhi fundi për ditën e sotme. Ne do shihemi si çdo ditë edhe do jemi këtu në Radio Televizionin Shqiptar. Mirë kalofshi. Ditë mbar.